Vox populi, vox dei. Glas naroda je... Adresa prej nga erdhi nuk dihet. Por me këtë video ftohen serbët e Malit të Zi të protestojnë për krejt qytetet e këtij shteti, në mbrojtje të si thuhet aty vullnetit të popullit. Sebep i kësaj thirrje është mos përfshirja partive të këtij komuniteti në qeverinë e re që po krijohet. Mandatari për kryeministër Milojko Spajić po bashkëpunon me subjektet politike të bashkësive tjera, përfshirë ato shqiptare. Bila atyre pritet u abesoj edhe postin e të dytit të ekzekutivit. Kjo si ka pëlqyer heqas presidentit serb Aleksandar Vučić, që një ditë më parë kundërshtoi përfshirjen e komuniteteve tjera duke përjashtuar serbët në bisedimet pushtet ndërtuese. Një farë forme, një ftesë për të dalë për të mbrojtur, nëse mund ta quajmë kështu, fen ose aspektin fetar nga këta tjerët që pothuajse duan të futen në qeveri. Shqiptarët që kanë 6 deputet pritet që pos zëvendës kryeministrit të marrin edhe poste tjera. Tani për tani kemi pra ofertën për një ministër dhe një zëvendës kryeministër. Pajtimi për këtë bëri që të arrihet shumica prej 44 deputeteve sa duhet të votojnë për qeverinë e re. Por kundërshtimi serb po prish matematikat edhe brenda partisë fituese. Dy deputetë të partisë Evropa tani nuk do të votojnë. Dy deputetë nuk do të votojnë qeverinë. Ka trysni të jashtëzakonshme dhe nga votuesit edhe nga qarqet e ndryshme serbe, madje nga Beogradi që serbet të kryshën qeveri. Mandatari Milojko Spajić ka afat deri në fillim të tetorit për krijimin e qeverisë së re.